Përshëndetje, unë jam Angel Odhra, vim nga qyteti i bukur i Vlorës. Që në fëmijëri, unë kam marrë pjesë në shumë aktivitete që janë zhvilluar në qytet. Në moshën 14 vjeçare, kam patur kitarën time të parë dhe fillova që të luaja. Që kur isha 10 vjeç, mamaja ime zbuloi që unë kisha vesh muzike. Të ardhmen time e shikoj si një këngëtar. Fakti që luaj kitarë më bën të ndihem i veçantë. Mendoj se juria duhet të më votojë mua për shkak se unë jam një artist i kompletuar si në të kënduar, ashtu edhe në instrument. Secret chord that David played, and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, minor fall, and the major leave. The baffled king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Baby, I've been here before. I've seen this room and I walked this floor. I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch, and the love is not your victory match. It's a cold end and it's a broken. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I dashur, ky është kush i poet. Ky e ka filluar karrierën e vet si poet. Ai përgjithësi reciton këngët e veta. Ti ke një vokal shumë bukur dhe mua më pëlqen originaliteti i këngës, ëmbëlsia, vokali. Ndoshta personalisht do preferoja një këngë të tillë që është edhe religjioze, sepse ai është një këngëtar që këndon është hebraiko kristian, është shumë religjioz dhe kjo është një nga ato këngë që ka dhe tekstin e vet. Të tillë do preferoja një tendencë më të madhe recitative në këngë, por kjo është vetëm shija ime. Gjithsesi, për mua kalon dhe me shumë dashuri për zërin edhe për pamjen. Faleminderit. Angelo, e nisë shumë mirë mbrëmjen e sotme. Një, dy Solla Cohen, si kurse e tha dhe Ervini, nuk po e përsëris. Tre, këngën e ti Haleluja, një këngë super e njohur edhe shumë e dashur për gjithë publikun anën mban botës. Dhe katër, kishe një zë shumë të ëmbël, përveç disa gabime të vogla nga fundi, ishe shumë i intonuar, kështu që arsyeja e pestë, ngeli po, të katra janë, e pesta është sepse dua ta nis me një po. U bën mjaftueshëm. Nuk do flas për vlerat e këngës sepse edhe të autorit këngës sepse u than, do flas për ty sepse na kënaqe, kishe vokalin shumë të pastër. Ato gabimet mund t'i dish ti se je profesionisti edhe në akademi. Kishe shprehjen e fytyrës, mimikës, përdorimin të sakt që më kënaqe kur të pash. Nxorë dhe atë buzëqeshjen e ëmbël dhe të moshës që ke. Të uroj shumë suksese. Faleminderit. I që studion muzikë, i di shumë mirë gabimet. Kështu që unë do t'jap një të kuqe se u morën vesh shumë mirë. I din ku i ke bërë gabimet, me gjitha të t'i e fitove mundësin për t'kaluar. Kjo këngë ka 200 cover, mua pëlqeni Bob Dylan për shumë, më shumë se sa originali.
punoj çik me këngët që do të ngrihesh lart, ëh, se ishe poshtë, ishe në tok fare me atë. E ke di veti. Në ato ngritje të lart, rregullo gërvishjen. Do futet disa herë në këngë, sa ti në një moment të duk sikur kishe probleme me fytin. Po u morën vesh, kështu që sukses për ardhin tjetër. Te gërvishja, vetëm se jam dakord. Jam dakord me Olcin. Te gërvishja ka një gjë të bukur vetëm. Leonard. Po Ervin, një të kuqë Ervin Çulit sot shpejt, shpejt. Pse çfarë bëra? Bëra ne kapi. Pra Olci ta. Olti. Dëgjoj për sa kohë. Ose të pakëzojmë. Për sa kohë zoti Lart Vasili është në atë vend, po çfarë dëgjoj? Olti Çuri. Olti. Madje po ti doj qefi, mund të thrasi dhe ilvatare. Okej. Olti. Hey, përshëndetje, si je? Fillimi i mbar gjysma e punës, por gjithsesi e Olti të votoi për jo. Ku mendon se gabove? Gabova pak në fund të frazës. Pata një shkitje të vogël, shumë të vogël. Edhe besoj se ajo u dëgjua pak keq. Kjo ishte e gjitha. E rëndësishme është ja dole. Po, të lutem.